Nësa pyqja jo në radhës të rësatë, nëse personi është në vdekje klinike dhe mjekët konstatojnë se ky nuk ka përmisje dhe kërkojnë nga të afërmit e ti që të shkiqen aparatet që personi të vdes. A lejohet kjo pun apo jo? Fetarisht nuk lejohet një veprim i ti përderi sa personit ende i punon pulsi, ai person me mjekësi konsiderot i gjallë. Përderi sa i funksionon ende pulsi, konsiderot i gjallë. Dhe në momente që i ndalët funksionimi i pulsit, bile në mjekësi është i pati të rësueshme, edhe pas ndaljes së pulsit të pritet së pako 2 orë, para se të konstatohet dhe të vëdhetësot tipet vendimi për përfëndimtar se personit me të vërtet ka ndru jetë. Se mjekësi e ka dëshmun se të njerëzit ka do të një pulsit cili quhet pulsi fshehur, apo puls mashtrues, që ndalët për një qast saktum, 5-15 minuta, për se një rikthehet. Apo është atë që i dobet, sa që dhe tëtë teknologjia nuk ka mundësi me e detektuat puls, që dhe tëtë rikthehet në bas një kohë, që ka ndodhë të raste në historinë e njerëzimit. E të mos flasim kur pulsi është i dukshëm, në themi, me shkencë e me fej, kjo person alo është i gjallë. Dhe askush nuk ka të drejtë të merë gjykimin dhe të janë dalë barnat. Ty personi që ta përshpejton vdekjen e ti. Kush na garanton se ky person mas një javë, dy javë, një muajve do të rikthehet? Që mjekësia dhe realiteti ka vlerësuar se ka persona të cilët kanë ndejt në koma, një ditë, dy ditë, tre ditë, një javë, një muaj, një vit, pastaj janë kthy. Janë kthy. Unë e frikë kum pas rastin, do thotë nuk ka dy javë, nëse s'jam gabim apo tre, kam vizituar një person në spital, i cili ka ardhë prej xhamis në paradere shtëpisë se ti ka humbë vetdijen. Dhe dyja po tretit dhe të ka qenë në koma, pa vetdije, dhe të tretën dit, apo të katër në vjenë në vete, të pestën forcot, gjashtën dit, del prej shtëpisë, mas tre ditve vjenë e falë gjëmonë në xhami. Dhe të rrasë që... Konkret, me emër me mbemër mu i me të regu. Kush jam une që me gjiku ke atë kjo vdicë, ma tama, i që aparatat edhe u kri puna e ti, presim dhe të të ndalët pulsi. Kjo është sikur se një person që ka kancer, ti thush ti, ma dhe të do të ndërprejmë kemoterapie. Se kancer nuk ka ilaç, alës kemi zbulu ilaç për kancer. Jo, themi, për kancer ka kemoterapi, të dikush është sukseshëm, të dikush është pas sukses. Por pa e provu nuk e dim, a është i sukseshëm, apo i pas sukseshëm. Për këtë qak do të të shëriati, feja e ndalon kategorikisht gjykimin e njerëzit dhe të merë vendimin për të ndërprej mjekimin dhe kurimin e të sëmurit derisa i punon pulsiti. Kur të ndërpritet pulsi, atër po, i largojmë gjitha aparatat, atër edhe presim për cili i kemi obligim së pako si shtot shkenca, 2 orë me prit. Edhe këtu du të kengë parasysh dhe kujdes edhe rrasët kër i vdekurin vdes në kushte shtëpjake. Të mos ngutën me njëherë me që me ala gjenazën edhe me varos njëre. Skan të drejtë. Pa tjetër të banë konstatimin e vdekjes së personit njëriu kompetent. Si që është rastit a një thret ndimën e shpet në shtëpi, vjen ndimën e shpet konstaton dhe vlerëson se personit me të vërtet ka ndru jetë. Pas gjitha këtyre procedurave, na duhet atër të marim ato obligimet tona fetare që i kemi, përgatitja larja gjenazës, qefinosja, falja gjenazës, dërgimi të këvarezat, vorosja e ti. Atër po, para se të bënë këto kushte para prokirë, s'kemi të drejt na, as kanë të thotë të vlerësojmë se është i vdekur dhe të gjykojmë si të vdekur. Ja. E të mos flasim kur ka puls, panë më dhe shëriati, vëndon regula kur ka puls. E kur s'ka puls, po kur ka puls, s'ki drejt, dhe thotë, asesi, a pranon ti që dikush me të ndalë bukën? Për derisa e gjallë. Me gjitho kusht do të mundohem që të arritë deri të buka që të më vdes. Për të sëmurin buk është ilaqe. Janë barnat. Për atë që është në koma, buka e ti janë ato aparatet. Format e ndryshme që janë. Kush e ti me andalë bukën ati? Me pretekst se ajë nuk është vetdije. Po i qenë sytë, si që ndodhë 10 raste, 100 raste që njerëzit rikthehen prapë. Rast më i freskët siç e përmenda e kisha më në kalon. Për kësaj do të thotë familjarët duhet të kenë kujdes që të mos bin prej këtyre kalkulimeve
ekonomike që i kanë spitalet në këtë kohë. Pse se spitalet kalkulojnë me ekonomi, me numra, me cifra. Nuk kalkulojnë ai në formë shpirtënore dhe me emocione. Ky thot kemi se qëndron në spital, ditën e kemi argjim për këtë 500 euro, nëse qëndron këtu me këto aparate, dhe thot, edhe 2 muaj dhe të argjim 4.000 euro. Themi, për deri sa personi ka të drejt me qëndru këtu, familje, si themi, zgudzoni me nënshkryt për shkryqin e ti nga këto aparate. Lësa në nëzëtë, gjithë besimtartë, gjithë njerët e sëmur të shëron dhe të rikëthan në rrugën e Zotit dhe në jetën normale.